nuk besoj se është vëmendje e, ose ekspozimi i vetë bashkive se sa një pun e spakut e cila është kryesisht ndaj e, kre, disa kryetarëve të bashkive të pak të në dy vitet e fundit, nuk e filluar nga Kuksi, Rogozhina, ta edhe Himara dhe bashki të tira Tirana gjithashtu. E Tirana? Sigurisht, për qështën që e inseratorve. Ajo që ne kemi, i kemi drejtuar spakut, ka që një kërkes, drejtuar drejtusit prokurist posaq me Zotit Dumani, për të verifikuar dhe etuar 22 raste të kryetarëve të bashkive, të cilët në analizën tonë ligjore, kanë shkelur ligjin zjedhor, por dhe ligjin penal. Që do thotë kanë konsumuar dy vepra penale, si pas analizës tonë, atët të shpërdorimit e detyrës, duke mos plotësuar disa detyrime ligjore që parashikon ligji zjedhorë, dhe duke përdorur funksionin e tyre për të favorizuar një parti politike, kryesisht atët të mazhorancës pra partin socialiste, përshka se gjitha pushtetet janë në dorën e saj, për qëllime elektorale. Analiza jon konstatoj që disa nga këta kryetar bashkish kanë qënë recidivist, pra kanë qënë përsëritës në shkelje dhe tyre, pra nuk është se nuk e kanë njohur ligjin dhe nuk kanë vepruar, por ata, jo vetëm që janë recidivist në këto shkelje, por si pas asa që ju përmëndët janë edhe ose të pandehur, ose të nënuar, ose në netim, edhe Gjall. për vej pra dhe tira të njashme, pra janë konsumator të regull të shpërdorimit të detyres.